Është një organizatë jo qeveritare që ndodhet në vendin tonë, kam fjalën për Agjencionin për Përkrahje të Punësimit në Kosovë, e cila synon që t'i dërgojë kosovarët për punë në Gjermani. Kanë projekte që mundsojnë migrim legal në shtetin gjerman me qëllim të arsimit, të arsimimit, të aftësimit dhe të punësimit. Në studio natyrisht ne do të kemi mundësi sot të marrim më tepër detaje nga drejtori i kësaj organizate, zoti Bedri Gjafa, mirë se erdhët. Dhe njëra nga 54 përfituesit e këtij viti, Arianita Abazi. Mirë se erdhe, Arianita. Mirë se erdhe, faleminderit. Drejtore, aktualisht keni 54 kandidatë të cilët nesër do t'u thojnë për në Gjermani. Çfarë do të bëjnë ata atje? Shkojnë për punë apo për arsimim apo për të dyja bashkë? Po, kjo është njëra prej shumë projekteve që organizata implementon. Tash 16 vjet. Që 16 vite, dikon mbi 30.000 përfitues deri tash, kështu e përmenda spontanisht. Këta 54 kandidatë, është një projekt në bashkëpunim me një organizatë Gjermanisë Diakoni, quhet. Ky është projekti dytë praktikisht që këtë grup e kemi përzgjedh në sistemet përzgjedhjes sipas normave dhe standardeve në Gjermani, dhe tani janë në fazën paraprigaditore, në kuptimin e gjuhës, në kuptimin e para integrimit për të përgatitur për një shoqëri tre, dhe do të shkojnë në Gjermani në një sistem që në Gjermani e quajnë Ausbildung, e që nën kupton shkollim, aftësim për 3 vjet dhe përfundimi i kësaj kurorzon me punësim të rregullt në institucionin ku është bërë shkollimi dhe aftësimi. Qartë, dhe pikërisht kjo i pret edhe këta 54 kandidatë, ndër ta dhe Arianita. Pikërisht. Ndoshta me përmend e veçanta apo priardhja projektet e logjikës projektet vjen nga dy elemente. Shoqëria gjermane ka nevojë për kuadra të reja, thjesht mungon kuadri i shtetasve gjerman për disa profesione, dhe në të njëjtën kohë për momentin shoqëria kosovare ka potencial të mjaftueshëm. Këtë ne nga njerë quajmë fatmirësisht, fatkesisht, të dyjat janë bashkë, fatmirësisht në atë kuptimin që këtyne trive tani për tani nuk ju ofrohet një perspektivë, dhe po flasë ndoshta dhe për disa vite tashme, dhe kjo është qelë një dritare e vogël që t'ju ofrojnë një tarë më të mirë. Fatkesisht ndoshta po shprejna që për disa vite s'kisha pas dëshirë me qenë kjo kështu, po sepse po largohen, hapon mundësit që këta tri të punojnë, të shkollohen dhe të punojnë në shoqërinë kosovare. Naturisht, besoj se jeni të kënaqur e të lumtur që arritët jeni pjesë e këti programi, besoj? Kom pas fat, pikës pari kom pas fat se kanë qenë shumë kandidat, cilët kanë pas dhe më thonë mundësin me qenë përzgjedh. Unë jëmë konjë në ndërto, shkoa ku pëse nështë apo shkoja atjerë se këtu nuk e kom gjithë vetën, deri tash, po flasë. Edhe është mundësia shumë e mirë për se cilin të rritë cilin mena me pasë në shtani tardë me pak ma të ndretëshme, kështu që normalin. Qfarë do të bësh atje? Do të thotë është Ausbildung, shkollim dhe punësim profesional, si infermiere është një loj që ashtë, është mundësia shumë e mirë. Këtu keni përfunduar? Po, shkollën e mesme, dhe më thonë për mjekësi. Qartë atje është që në të vazhdojsh? Atje menoj që do të vazhdoj. Këtu se kom gjetë vetëm, kështu që atje ma mërë me... Këtë tentuar këtu diçka? Po, e kom cekë dhe ma herët që kom tentu dhe këtu me gjetë dikun vetën, ama nështë e din edhe vetë në Kosovë, gjithë shka shkon me të njopshëm. Ndo një herë jo. Që rasti konkret... Kemi edhe shembuj të mirë. Rasti konkret i agjensioni të APPK-s, komendu dhe veç që shkon gjithë shka me të njofshëm dhe kom apliku pas një pik shprejse. Po në fakt dule kundrëta dhe u binda që ka dhe në Kosovë agjensioni të cilat shkojnë edhe pa intervenime, pa intervenca. Zotë Gjafa, është kjo synimi juaj që të nëzirni më të mirët? Ta shtu e thatë vetë fatkecisht, po në e lërgoni, kështu i bje që po në e lërgoni njerëzit në cilët në të ardhme do të mund të prisnim diçka prej tyre? Paj, kjo matë miret, nuk po e thamë kështu në kuptimin simbolik që na jemi matë miret,
po janë rregullat që s'lejohen edhe po deshte. Janë normat në Gjermani dhe ne kemi dërgu një grup vitin e kaluar 27 po. Dhe si rezultat që ata vërtet tregun vlerat mira, institucionet ku ata tash gjinën, janë as të kënaqur me ta. Sa kjo tash është rezultat i dy fishimit atë numri. Do thot vetë projekti kërkon respektim të normave, të kualitetet, respektimit proceseve, për ndryshe nuk mundesh me e kry shërbimin, sidomos kur është fjala me partner gjerman po. Cilat kanë qenë kriteret për të përgjithë këta 54 kandidat? Po kështu, të ketë shkollimin e mesëm, të mjekësisë të përfunduar, të ketë motiv, arsye në ndërtimin e tarmës vetë personale, dhe këto kanë pas mundësimi prezentu për mes disa shkresave motivuse, të kenë rezultat mirë të shkollimet, notat mira, dhe këto pastaj... Të kanë... flitet, ta njojnë gjermanishtë? Jo, kjo s'ka qenë kusht, sepse po nëse din, në regullësht, po nëse din nuk i stopot mundësia të konkurimit, sepse ne kemi ndërtu projektin që i ka parapat të gjitha komponentet. Për ata që nuk e njofin gjuhën, kemi ndërtu programin e njuhet gjuhë gjermane, ta zonës e zgaboj kandidatja ka qenë prej filimit, të thot prej zeros, qëllimi është t'ju ofrohet një uri e gjuhës gjermane të ashtu quajtur niveli B1, është diku niveli 3 i gjuhës, i mjaftushëm për të krijuar një bazë për të përcjellur atje shkollimin dhe aftësimin e mëtutjeshëm. Do të përgatiten aspektin e gjuhës, që ka shumë e rëndësishme me cek, përgatiten në aspektin e para integrimit. E kemi një projekt me institucionet gjermane që të rion me përgatit për jetën e rejnë. Nga njëherë, po e quim si atë dhe i uri, ashtu i bjenë, se po shkojnë për disa vite, për të përgatitur si funksionon shoqëria gjermane në aspektin e kulturës, në aspektin e shëndetësisë, tarësimet, gjitha ato, dhe kandidati shkon në tërsi i përgatitur në aspektin gjyqësor dhe të para integrimit. Arbenita, ne në Kosovë, shumë Arianita, më falë, prej fillimit po ta ka bëjmë emrin, në Kosovë shumë shpesh, kur flitet, por shembujt e mirë, që si duhet të ecë, të zhvillohet shoqëria, ndër shoqëritë të tjera i përmendim Gjermanët. Ka qenë kjo diçka që të ka shty për posa asaj që e these Kosovës, po ke mundësi që pikërisht të angazhohesh, të mundohesh për të përfituar diçka sikur kjo që e përfitove për të shkuar atje? Gjithmonë është tek kultura gjermane. Kur ka pas një njëri një kulturë tamam të mirë, kanë thonë kulturë gjermane. Kanë kulturë shumë të mirë dhe më pëlqenë shumë si popull. Edhe në shtatë kjo ku një plus për mu, jo pëse jënë bazunë që ato ama është një plus shumë i madhë. Si e mendonë të shjetën atje? Sepse nuk po shkon për pak kohë. Do të kalojnë vjetë, do të jesh atje? Nuk e di, në shtatë kjo metët me po në të ardhëmën. Keni vizion që farë po pretë, si... Nuk e di, ta shotash, 3 vjetë e kam këto dhe më thëmë projekin Ausbildung, më vas 3 vjetëve nuk i di e tjetës, në shtatë... Nëse këtu nuk mja për të mundësia me vazhdu diqka, nëse nuk ofron Kosova, po të thamë qatë parë njëre që nuk ofron kur gjë saj përket punësimit edhe afësimit, të ma të tjeshën të një nëzonsit, një studentit, atër normale vazhdojnë është edhe atje. E kemi pasur disa raste, jo fort mira, kur disa shqiptar të pakten për një po flasë, në një drejtim që mjekësor që të pakten nuk kam një huri që egzistojnë në Kosovë, ka ardhur për të punuar këtu, ka hap një ordinancë, pas disa muaj është detyruar të largohet, sepse nuk ka rriti të punoj. E po i largohem ne vetë një farëfor me kuadrot, kështu që i bie se njerëzit që synojnë zhvillimin, e shojnë si mundësi shumë të mirë edhe këtë program të uajnë. Një mënyrë, këte e qujmë një migrim qarkullus dhe dëshirojmë me dalë në fund si migrim qarkullus. Kuptimin si kur levizia malrëve, që është të leviz edhe fuqia punëtore, për momentin kërkesa është atje, oferta këtu, leviz atje, dhe unë e kisha dashtë, si qytetarë kosovarta, është që mas 3 vite, mas 5 vite, mas 10 vite, të kryon kushtet dhe të thuhet arenitës apo kandidatet tjera, hej, e ne, se këtu tash është mundësia, dhe këthet si kuadër profesional, që kjo është ajo migrimit qarkullus i dobishëm për gjdo levizje që e bënë kandidate. Se këj projekte ka dhe një të mirë tjetër, kandidatet pas 3 vite
nuk kanë kur farë kufizimi apo obligimi, se në një mënyrë 3 vjetë investohet në ta. Këta e marrë një farë pagesë, si një lojë rogë ashtu modeste për t'imbulluar shpenzimet e jetës, investohet në ta. Mirë po, pas 3 vjetë kandidati i ka 3 mundësi, apo 4 mundësi, të punoj me një herë aty kusht shkullu, të punoj dikon tjetër, të studioj në Gjermani, apo dhe të kthehet, dhe thot nuk ka ndo një kufizim obligus me qujtë. Kjo ndoshtë është një aspekt i mirë i programit. Po. Ka pas interesuar shumë si vjetë? Për këto 54 kandidat që në gjithë kanë qenë 400 aplikus, dhe këta e kemi bërë një sistem pak të veçantë, së pari kem kërkua shprehje interesi, që mos të vinë 2000-5000 kandidat, po të vinë ata që jenë të ndërlidhur pak me procesin. Dhe 400 për tyre e kanë shprehë interesin, do të e kanë ditë për çka, po shprehë interesin e tyre, edhe pas ta e kanë vazhdu faza tjera të selektimet, përgjedhjes, me teste, deri sa në fund e kemi pruat dy fishën e numrit, 50, dhe me këta 100 kandidat në fund, ka arë një delegacion prej Gjermanisë dhe ka zhvillu bisedat prezentuese që quen me ta dhe e kanë bërë një përgjedhje. Ishte qëllimi me i përgjedhë 50, po kandidatet shumë të mira dhe zgjeruan edhe 4 kandidat, i murën 54, po. Cilat janë arritjet e personave, kandidatëve që kanë shkuar vitet e kaluara? 27 kanë qenë nga viti i kaluar, vetëse e përmendet që fjalët janë të mira atje ku ata po studiojnë tashmë në Gjermani. Fjalët janë shumë të mira, është interesant, ne po e përcjellim si projekt, spaku për 3 vitet e ashma do t'jenë përcjellet vazhdushme edhe prej nesh, edhe pi partnerit atje, atje bajnë takime mujore, njëherë mujt, e kanë gjithë përgjithësin e këtyne 27-ve, që më shprehi kërkesat e tyre, brengat e tyre, dhe teoretikisht kemi para pa që mund të ketë ashtu me qujtë dështime, njeri kandidata, apo dyja, apo jo mali për vendlindi, jo diçka, por të 27-et, në vitin e parë, kanë qëndru në program dhe refleksionet, po them, janë shumë të mira për i pundhënësve. Është interesant me njërës tonë që disi ndoshta dhe rrethonat atje ku punot dhe jetot ja para prin një qasje tjilë, po jashtë disi bën matë vlefshëm, i tregojnë vlerat e tyre, dhe po i tregojnë vlerat e tyre, edhe vlerat, edhe kulturën e gjitha. Kemi nevojë për mundësi, se besoj se vlera kemi. Si duket, vetëm duhet me gjithë mënyrën se si me të rjekë ato vlera, si mi prezentu ato vlera. Se një pjesë e këti shkollimi ka të bëjë edhe me përkujdesit dajtë moshuarve, dhe atje faktore kryesor është qasja njerëzore. Ka qenë një intervista është një televizionit Gjerman me një të moshuar ku përkujdesit një kandidatje jona dhe thotë, qëfar do që bëni? Këte s'keni me më larguar në përkujdesi, se e ka gjitha të qasin njerëzore të saj, po. Është interesant, po. Shumë e këndshme. Pritet që dhe dikush nga këta kandidat kjetë i angazhuar në përkujdesje për të moshuarit atje? Po, po. Do t'jenë komplet në pregadite, në aftësim, në shkollim, edhe pastaj mundohet që në fund të vazhdohet me të njëtin profesion, mund të vazhdohet me studime, me infirmerit përgjithshme, vazhdohet që paraqiten kërkesat në ato institucionet ku dërgohen këta. Konkretisht janë institucione, dua të them, spitale, ose institucione të ngjashme, prestigjioze, ku do të shkojnë këta, ose në cilin qytet shkojnë, a janë të shpërndarë në për Gjermani? Po. Grupi që shkon tash, shkon në Republikën, në njerën prej 16 Republikën, Baden-Württemberg quhet, dhe shkepën disa qytete. Atje përkujdesja ndaj shtresave ndryshme shoqërisë, ndaj fëmijëve, ndaj të vjetrë është shumë e madhe, shumë e fortë, se kanë bazën ekonomike të fortë, e kanë kriju buxhetin e fortë shtetit dhe me këtë buxhet ka mundësi pastaj përkujdesa ndaj tyre. Unë po e bëj një krahasim shumë të vogël, derisa në Prishtinë, kryeqytetin e Kosovës, e kemi vetëm një shtëpi
ku për kujdesën të moshoret janë 80 banor dikon, se kështu i quajnë në Gjermani banor, jo ndryshe, dhe atje e keni parasyshe vetëm kja diakonia cilën po flasëm, i ka 40.000 të punësuar në një qytet vogël, institucione me 500 banor, me 1.000 banor, do thëtë është një e kësha qujtë një industrie të reksaj. Absolutisht. Të pyte Arjanita se si më ndonë tjetë atje, por do doja të marrë pak emocione nga ana juaj për vetë idenë të shkuarit atje. Mendoj se hapë, jo një dritare, një derë shumë të gjërë për zhvillimin tuaj atje edhe profesional, besa dhe njerëzor, pse jo, se shë kulturë tjetër të organizimit shoqëror. Si më ndonë se do të shkoj koha, a do të mërzitësh? Nuk e di, nështë ta po, nështë ta jo, ama... Ne si popull jemi të prirur, të kemi lidhje me atëdheun kur jemi largë, sidomos kur jemi largë. Ama e mira e kësoj është që, dhe më thonë që në start, që në fillim të këti projektit, ka pas faza cilat jënë spjegu të gjitha dhe gjitha i ku marë për bazë edhe i ku menua nështë ta mujmi për balu se jo. Edhe kom qene e gatshme për me menu dhe 3 vjet tjera me qene largë familjes, po të pakten me mbridi, që ka ma shumë se që to që ka kumë bo këto vjetë. Një qartë. Ke motiv të madhë? Motivit muan ma shumë, besën. Kure din që do të tëtë ke kry diqka dhe mund është me vazhdu, po nuk tje pëtë mundësia, si në Kosovë, normal që ki një motiv shumë të madhë, se do të tëtë e menon që tje pëtë një mundësi shumë e mira tje dhe motivit muan gjallë. Me siguri se ju së gjërën moshatarëve të që të aplikojnë vitet arshme. Është mundësi shumë e mirë, seriosisht është diqka që se cili rik ish pas qef nëse nuk e gje vetën këto, me një ndër profesionit do të thëtë është kjo si mjekësia është shumë e mirë, do të thëtë, ja u preferoj të gjithve. Atërë, ata që janë të interesuar, drejtor, qëfar moshe duhet të kenë? Nuk kemi ndo një kufizim të prejrë të moshës, po është diku në dëshiruar 20-30 me qenë, kështu diçka është e moshe. Po kjo qështja ndoshta e përmendin një mënyrë Arjanita, tash levizja me Gjermani është shumë më letë. Tash ta zamë Stuttgart është kryqëteti i kësaj republike, kemi fluturime 4 herë në javë, janë 2 orë fluturime dhe kështë që tani nuk është ajë forma emigrimit që është bërë maherët që kanë shku, kanë kërku strehim atje dhe me vitet tana ka qenë e pa mundur të kthehet, ato kanë qenë pak më të randa. Dhe kjo ka këto elementet e migrimit qarkullus në kuptimin e malet për vend është pak më e lehtë e kësha qujtë ashtë të pak. Edhe teknologjia e letësën, kështu që. Edhe ajo, kështu që. Êshtë me thjeshtë. Kumë po i shohëm këto tesh me Skype, me Viber, me krejtë. Absolutisht. Komunikime si në shpi, po. Ti që të mali. Zoti Gjafa, vitin arshëm për mduke do të ketë më te për njerës. Po. Jo vetëm në këtë program për infermjeri. Zgjeroheni? Po, pikrisht sot ishte një loj panajiri punës që otë këmë Prishtini në gjaret kësaj natyre, ku institucionet Gjermane ishin këtu, pikrisht agjensioni për punë i Gjermanis, kjo agjensioni në mënyrë është edhe partneri juni, janë të e bërë pak hullumtime në potencialet e mundësive krejt, po do të ketë levize, po ne si ne konkret presim që vite nashëm rrëth 100 kandidat, 50 prapë në këtë profesion dhe 50 profesionit tjera. Unë ju uroj shumë suksese, juve personalisht dhe 53 kandidatve të tjerë kolegve tuaj, të arrini sa më shumë, të tregoni se jeni të mirë, të lene hapsirë për të tjerët që do të aplikojnë viteve të arshme. Suksese. Faleminderit. Zoti Gjafa, faleminderit shumë që erdhët. Faleminderit për ju.